Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Qerani, së bashku do të jemi në Vijën Foshnjë, e cila u gjet të dje në parkingun e një pallati në zonë e Yzbereshtit nuk arriti të mbijetoj. Rezulton se ajo ka ndruar jetë si pasoj e hipotermies së thell, hemorragjisë pulmonare dhe arrestit kardiorespirator. Për ngjarjen policia ka ndaluar dhe arrestuar nënën 30 vjeçare, e cila akuzohet për braktisjen në foshnjës së porsalindur. Në dëshmin e saj para hetuesve, Rea nga Pogradeci ka deklaruar se e fshehur shtatzanin, pasi nuk ishte martuar dhe kishte frik nga familjarët dhe opinioni i shoqërisë. Denoncimi për foshnjën e braktisur u bën nga një qytetar i cili në garazhin e pallatit duke pirë cigare, teksa pa në një cep foshnjën e mbuluar. Ai njoftoi me njëherë ambulancën dhe pastaj policinë, por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, foshnja nuk ja doli të jetonte. I dërguar i bëhe në Tiran, Luigi Soreka, i ka dërzuar qeverisë shqiptare progres raportin e Bashkimit Europian për këtë vit. Zëvendës Kryeministri Balluku tha se ai është raporti më i mirë që ka dalë për Shqipërinë dhe vlerësimi ardhur si pasojë e reformave të ndërmara. Shqipëria ka filluar procesin e negociatave në bazë merite dhe qeveria shqiptare është angazhuar plotësisht për çuar përpara agendën e reformave në lidhje me integrimin në bashkimin e Europian, duke synuar arritjen e rezultateve të prekshme që konvergojnë Shqiprin me vëndet antare të bashkimit e Europian. Me kënaqësit madhe, konstatojmë se ky është progres raporti më pozitiv, që është artuar ndonjëherë për vëndin ton dhe që përfajson në mënyrë të drejt për drejt e curin shumë të mirë të reformave të thella që ne kemi ndërmarë, dhe rezultatet e tyre konkrete në forcimin e shtetit të së drejtës, luftës kundër krimit organizuar dhe sundimit të ligjit. Ky raport është një vlerësim real, i drejt dhe krejtësisht i pavarur i asaj që Shqipëria ka arritur përmes reformave ligjore, institucionale dhe ekonomike, efektet e të cilave tashmë janë në sytë e qytetarëve tanë, por që marrin një rëndësi edhe më të madhe kur certifikohen nga Bashkimi Europian, që së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partnerët tanë kryesor strategjik. Nga koriku i vitit 2022 dhe deri tani, Shqipëria dhe Komisioni Europian kanë zhvilluar fazën e parë përgatitore mbas çeljes së negociatave atë të shqyrtimit analitik të akis të Bashkimit Europian. Sikur se evidentohet edhe në raport, nën koordinimin e krye negociatores dhe strukturave të reja të reformuara për negociatat e bashkimit e Europian, institucionet shqiptare kanë mobilizuar burimet të konsiderushme për të angazhuar aktivisht në procesin e shqyrtimit dhe për të përgatitur për hapat e arshëm të negociatave të antarësimit. Edhe sot seanca plenare u zhvillua mes tensioneve të shkaktuara nga deputetët e Berishës, sërish ata kanë hyrë në sallë më herët se orari zyrtar, duke pyer dhe përmbysur karriket. Ndërsa në nisje të seancës, deputetët e Berishës ndesën tymuese duke vështirësuar qëndrimin në sallë, edhe pse në kushte të vështira, deputetët e majorancës vijuan punimet. Krye parlamentarja Nikola vijoi me rendjen e ditës në përfundim të seancës, e cila nuk zgjati më shumë se 18 minuta, majoranca rrozoi me 75 vota të gjitha projektligjet të dërguara nga opozita në votim. Deputetët e foltores kanë bllokuar punimet për të disatën herë me arsyetimin se majoranca po i mohon opozitës të drejtat kushtetuese lidhur edhe me kërkesat e tyre për mbrojtjen e disa komisioneve hetimore. Taulan Balla u bëri thirrje deputetëve të rithemelimit të mos kryen akte dhune dhe vepra penale dhe të mos përdoren si mish për top për hallin e një njeriu të vetëm. Dhe për të diskutuar lidhur me këto zhvillime dhe jo vetëm, kam në studion e Tirana Live zotin Fatos Klosi, ish kreu i Shish. Faleminderit që jemi ne. Kora shumë të vjetra. Para shumë kosh. Keni një koment lidhur me këto situatën? Që tani duket thuajse normale nga foltorja, nga rithemelimi i shkaktuar problemet. Të gjithë kanë një koment. Natyrisht edhe unë kam komentin tim. Do anë është gjuna. Që po zhvillohet një protest e tillë nga ana e opozitës. Me qenë se praktikisht, me një protest e tillë, ata s'po marrin pjesë në parlament. Ndërkohë që kanë kritikuar Lulin se iku nga parlamenti. Në 2009. Para ca kosh. Atëherë kur iku.
dhe e quhet ngabim atje. Tani për hallin e tyre, për protestën e tyre, ata prap nuk po marrin pjesë, se s'po i dëgjon njëri. Opozita po vazhdon punën, natyrisht nuk është një punë normale, është një punë e sforcuar ndër tash, po në fundit opozita ka nevojë për seancat e parlamentit, pse seancat japin një tribun opozitës që të thotë fjalën e saj. Kaq ka ndor ajo. Me këtë rrugë nuk zgjidhin asgjë, nëse opozita nuk do t'i lërë dhe ka gabim, po ti të vërtet, unë nuk jam atje brenda dhe se di si është puna. Por ata po praktikisht po përsëritin atë që ka ndodhur 2-3 vjet më parë. Duke penguar seancat e parlamentit, ata i mohojnë vetes tribunën e parlamentit për të thënë gjithë opinionet që kanë. Mund të kërkojnë fjallën, të mbajnë më maksimumin e tyre fjallën, të i thonë gjërat, këtë s'po e bëjnë dot. Base nuk kanë se qëfar thonë, base nuk kanë një projekt të opozitës. Nuk besoj se s'kanë qëfar thonë, por ata, pak të mberishën e kam dëgjuar, se e ndjek, që sot do bëjnë protesta sot nesër. Unë jam i sigur që ata s'po mbledhin dot njerës. Për të bërë protestat në rrugë. Ato janë qikë forta, se ato implikojnë shumë njerës. Ato tregojnë se sa njerës u shkojnë mrapa. Sa njerës u shkojnë mrapa. Ndërkohë që me protesta në parlament janë njerës që marri rogën për atë punë, njerës të bindur që i shkojnë mrapa Berishës, se s'kanë të bëjnë tjetër. Pra, ata po bëjnë protesta në parlament se si bëjnë dot në rrugë. Për këtë jam i sigurt, pse njerësit të gjithë kanë kuptuar që gjithë kjo histori është lidhët me problemet familjare, jo personale vetëm, po familjare të... Nda janë tërhequr. Pra janë tërhequr njerëzit. Ore, nuk shkon njeri mish për top më. Se duke që problemi nuk është për të rëzuar qeverin. E kuptar. Qeveria është. Ata letë pregatisin zjedhje. Letë pregatisin zjedhje në njërë që mos shankohen më, ja u vodhën, se ja u vodhën, se të thash. Janë histori që nuk bindin më njeri. Por, këto protesta nuk bëjnë asgjë. E kanë zgjedhur gabim rrugën. Bëjnë vetëm përshtypje në njerëz, edhe më shumë njerëz largohen prej tyre. Këta janë që do na qeverisin. Që po përbysin karriket e kuvendit. Nuk i beson më njerëz. Që ndezin ty mua, se që ushtrojnë dhunë, në seancat e fundit kemi parë seanca as pak të zakonta. Njerëz që zgjidhjen e vetme, në një situatë vështirë, janë në një situatë vështirë, janë për qarmë, se thash, opozita nuk po i lësi pas tyre që të bëjnë detyrën e tyre në parlament, dhe zgjidhja e tyre është përbesim karriket. Edhe të marim flakadane, të bëjmë tym në parlament. Kërkush si beson që njerës që zgjidhjen e kanë vendosur të jetë e tilë, nesër në vështirësi të caktuara kur tjenë pushtet, do jenë më të zotë së kaqë. Pra, me këtë që po bëmë, po humbasin gjithashtu pikë të tjera. Për mua është autogol, është një buberang që po bje mbi ta. Duhet të kërkojnë, duhet të përpiqen që të gjejnë një zgjidhje tjetër të problemit. Pse kanë probleme, qoftë me veten e tyre, mbase edhe me pozitën kanë probleme, po s'është kjo zgjidhje. Të pengosh parlamenti nuk është zgjidhje. Qeveria edhe mund mbas ta provojë asnjë ndryshim ligjesh. Në ato ligje që ekzistojnë, dhe nëse është nevojë të bëhet një ndryshim, e lë e bëjmë herë tjetër. Këta ka nevojë për parlamentin. Këta ka nevojë për tribunë. Në vazhdim asaj që ju po thoni, bën përshtypje që pikërisht sot opozita kishte dorëzuar disa projekte ligje dhe nuk arriti t'i prezantonte, se u mor me tensionet, me ty muaset edhe me këtë rrugë. Ore, me këtë rrugë kush nuk i beson. Qofse ti për vetë hallin tënd ke zgjedhur këtë rrugë, unë nuk besoj se për halle të tjera të mëdha të popullit shkohet me këtë rrugë. Halle zgjidhen duke punuar, duke menduar, histori e gjatë, nuk bëjmë leksione hallesh. Por, të që po bëjnë e kanë gabim, kjo është opinioni. Kemi parë ca mbështetës të flakt politik që janë bashkuar rithemelimit së fundmi në këtë tensionin dhe rrëmujën. Apo shkojnë ata mish për top, zoti Klosi? Shiko, mbështetës kanë sigurisht. Janë shumë njerëz që shpresojnë dhe Berisha. Janë shumë njerëz që kanë përfituar nga pushteti Berishës. Ose të duan të përfitojnë sa të pak nëse i kam betur gjë ati të fundit. Ata shpresojnë që nesër në base mund të përfitojnë prap. Pra njerës që i shkojnë nga mrapa ka, por për të ardhën për shtetë duen 800.000 vota. Nuk mjaftojnë ca militantë që ta din për nderë që i ke bërë dje dhe shpresojnë që do t'i bësht nesër. Ata janë shumë pak për të bërë atë që duhet.
Ata, çdo opozit kërkon të vinë në pushtet. Nuk vihet me militantët në pushtet. Pushtet vihet me votat e popullit. Militantët kanë rolin e tyre. Ata bëjnë propagandën, ata janë vullnetarët e zgjedhjeve, por është populli që do votoj. Populli kanë frikë se po tërhiqet prej tyre edhe nga këto ngjarët e ditëve të fundit. Ky është opinioni im, prandaj i them kanë zgjedhur rrugën e gabuar. Për shumë kënd, kjo në fakt nuk është një luftë e opozitës, por zhvillohet në parlament, por është një luftë e vetë Zollit Berisha për shkak të problemeve të tij dhe të familjes tij me drejtësinë shqiptare. Por si do të shkohet më tej? Se sot është seanca e disat që kjo po ndodh. Keq e më keq, ish kaq. Si do shkohet? Qofse ata këtë e quajnë strategji të rëndësishme me të cilën mund të fitojnë, le të vazhdojnë. Por unë them që jo. Ata po humbin më shumë pikë te ka këta njerëz që përbëjnë ato që quhet në votime shtresën gri. Njerëz të pavendosur, njerëz që duan rotacionin se u bë dhe qeveria shumë kohë, hajtë i provojmë dhe këta, por s'mund të thonë hajtë i provojmë, se është provë kjo që ndodhë në parlament. Që këta do provojmë, ne i provojmë. Ta po përmbysin karriket, ka i din të bëjnë. Përmbysin karriket, bëjmë flafë ka danë, hypin nga pengjeria, tash nuk janë gjestë të deputetësh. Një komend për atë hipje nga pengjeria me qënë se më përmëndet. Shiko, atyri ju duk suksesi math, edhe Qeshnin, Doli dhe Berisha, mbajti një fjalim të shkurtër nga pengjeria. Ta është absurde. Qa fituan? Qa këmundën? Duk është një farë kënaqësie që rojët kishin mbyllur derën, ata u futën nga pengjeria. Të një histori kalamajsh. Kalamajt kanë këtë lloj mentaliteti ta punova. Edhe ta tani deputet, burra që i quajmë, dikur që ueshin babalarët e kombit, hypin nga pengjeria dhe qeshin se ja punun rojeve. Rojet e shkreta janë rokhtarë. I kanë urdhruar të bëjnë atë detyrë, mirë keq e bëjnë atë detyrë, e më thënë tash, janë këta që duhet mendojnë qikë më shumë se rojet. Dhe mendimi tyre është hajtë hypin nga pengjeria. Tanë qarë, me kë kemi të bëjmë unë kështu, dhe si mua unë besoj që janë shumica e njerëzve që i shofin ato skena. Nuk është unë kam rojë në atë. E kuptaj. Së me duke në serios. Zgjidhjen që i dhanë që së në lanë rojët, hajtë hyve nga pengjeria, më duke të absurde. Që ta bëjë një deputet. Deputeti përfajson një numër caktuar, votuesish kjo e mbanë. Dhe naturisht duhet të përfajsoj me dignitet. Jo me veprimet tila. Zoti Klosi, në fakt është të bjerur edhe më shumë figura e Zotit Berisha duke pasur parasysh ngjarjet e fundit edhe mos paraqitjen e ti në SPAK të hënën e kaluar. Unë kisha dëgjuar juristë më parë, të cilët thoshen që kjo masë që bëri SPAK, detyrim kërkoi detyrim paraqitje, pranoi gjykata dhe i mbajti pasaportën, mos dali jashtë, nuk hynte ajo kategori masash që nuk e merë dot. As gjukata, as prokuroria jo, pa as gjukata pa miratimin e parlamentit. Dhe kështu doli dhe dje. Gjukata e tha jo, për kaj sa kemi pretenduar ne, nuk ka nevoj për parlamentin. Në qovë se do arestohesh, qovë dhe me arestim shpije, më se tarë, gjërat e tjera. Si, duke që avokatët e ti mbrojtës po përpiqen të gjenë artifica në base dhe më kotë. Avokatët mbrojtës për këtë pun paguen. Për të mbrojtur ato që i ka paguar, dhe sigurisht edhe kur s'ka të drejt, avokatët e bëjnë këtë gjë. Da se pa dëshirën e tyre... Që anë të freksuar Zotin Berisha që nuk paraqitet para oficerit policisë gjyqësore? Zotin Berisha ka gjetur një argument qesharak, që ai nuk do të shkelë kushtetutën, pandaj nuk paraqitet. Po t'isha për balti do të thotë, cilën kushtetut më dha, ti se ke miratuar këtë kushtetut, tani që po duhet kujtohet për kushtetutën. Partia e ti, kura ishte kryetari partisë, vërtet që ishte unike, votoj kundra kushtetutës, bëri një fushat të madhe, kundra kushtetutës, me gjatë dhe populli e votoj dhe kemi këtë kushtetut që kemi. E kuptoj. Mirë, shkëm në një shkëputje... Tani Berisha fshihet pasaj. Nuk e beson njeri atë që unë zvete. Shkomër, zotëni, nuk ka rrug tjetër. Berisha nuk ka rrug tjetër, përveç të vejë të mbrojt... Herët ose fond, të duhet të shkoj. Të mbrojt në gjyqëmur, si janë mbrojt të protë të tjerë. Të thot atje para gjykatës që kjo provë është e gënjeshtër, kjo s'është provë, kjo është kështu bashkë me avokatët e vetë, dhe dalë dinjitos nga gjykata. Jo kjo, unë nuk e shkel do të kushtetutën, kështu që nuk paraqitem. Nuk jam më njeri këto.
Berisha ka qenë shumë i rëndësishme dhe gjuna që përfundoi këtu. Zëllim e të ndërkohë ishe djen spak, por do të diskutojmë vedëm pas një shkëputje dhe shumë të shkurtër, themi sërish në Tirana Live. Jemi rikthyer sërish. Zoti Klosi, dje ish presidenti, kryetari i Partisë së Lirisë, zoti Ilir Meta u paraqit në SPAK për çështjen e Çezdia, ai e konsideroi një telenovelë e cila ka qenë e përmbyllur që në vitin 2019, por fakti që ai dëshmon për këtë çështje shumë të rëndësishme. Çfarë komenti keni lidhur me këtë gjë dhe a do të priten të tjera fakte nga kjo dosje? Për mua është pozitiv. Të paktën nuk po përsërit Berishën. Po. Që mbrohet mbas kushtetutës. Ai po shkon, po jep shpjegimet e veta dhe uroj që ta vazhdoj këtë gjë sa herë ta kërkojnë, tha do ta vazhdoj. Dhe zgjidhja është, nëse do ketë një proces zyrtar, pra problemin do ta çojë në gjyq prokuroria. Do mbrohet i katë ka qenë shumë i rëndësishëm Meta. Një lloj si Berisha, ngjajn ata nga ish detyrat. Ka qenë president i vendit, kryeminist i vendit. Pra, nuk mund të dënohet. Kot. Kërkush nga gjyqtarët nuk guxon të sajoj një dënim për të në qoftë se nuk ka prova, në qoftë se ai nuk është fajtor. Kështu që në qoftë se është e vërtet ajo që ai thotë, unë vi, unë do mbështes drejtësinë, më thënë tash, le të dalim pa pashë. Ama shikoni një lloj frike? Dje pashë një lloj frike, më thënë drejtën. Por nuk është kollaj, të vesh në prokurori të të akuzojnë, në qo se ka në i gjë të vërtetat, nuk është kollaj, asta më hosh, se nuk të thresin kotë. Edhe ata e din që kërë ka qenë president, kërë e ministë, kërë që kërë e therën që... Kanë prova lidhur me atë që... Kanë, sigurisht. Nuk bëhet shaka, nuk është loj, asë me Berishën, asë me Ilir Meta. Se të dëndohet të popunojnë për Ramën, se Rama do të... Ure, ata janë njerëz, profesionist në atë punë, dhe e din që me njëri të zakon që mbasë edhe mund nga bojnë. I kërkojnë në bëjnë. Dy ish presidenta, dy ish kryeministra. E prisnë të ju që do vite kjo kohë, që SPAK të lëvizite sigurisht un, edhe në drejtim të këtyre dosjeve që konsideroheshin të mbartura dhe të pahetuara? Filloj, do në puna për reformimin e sistemit drejtësis, nuk e prisja. Me thënë drejtës, se s'dini mas gjë. E këshim parë që njerëzit e rëndësishëm din të fshihen. Lebrit ka një shprehje shumë bukur. Ditë të vjedhësh? Po. Ditë të fshehësh? Jo, mos vjedh, thonë ata. Në qoftë se s'di ta fshehësh. Pra, ata që janë të rëndësishëm, kanë dhe mjetet për t'i fshehur. Duhet të jenë të çmendur që kujton, të firmosin, të bëjnë historira për cilët mund të dënohen. Kështu që e kanë menduar para se. Por, në qoftë se pastaj, prokuroria është serioze. Në qoftë se të tjerë që kanë bashkëpunuar me ta, çdojnë, nuk e përballojnë dot. Të thash, fillojnë të dalin problemet. Pra, me vones, por dalin. Okej, okay. E kuptoj. Të falenderoj shumë, zoti Klosi. Do të ndryshojmë atmosferën dhe natyrën e informacionit sigurisht, do të flasim lidhur me emergjencat civile, duket sikur situata atmosferike, sikur se edhe meteorologët e kishin parashikuar për sot dhe gjatë mesditës së të nesërmes është përmirësuar, reshjet e shiut duket se kanë dalur për momentin, por sipas Igeum dhe meteorologëve pritet një situatë po kaq me reshje intensive shiu edhe gjatë fundjavës. Për këtë diskutuar rreth këtyre zhvillimeve dhe se si emergjentat civile kanë ngritur gatishmërinë e tyre për ta përballuar nëse një situatë e tillë ndodh. Kam në një lidhje Skype zotin Haki Çako, drejtori i emergjencave civile. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Ashtu si kurse e anonçova që në kryetherës duket si kurse Igeum ka parashikuar që një situatë po kaq të vështirë do të jetë edhe gjatë fundjavës me cilat do të përballet vendi jon. Cila është gatishmëria dhe cilat konsiderohen si zonat më problematike? Patjetër që dielli sot nuk është karakteristike e stinës së vjeshtës dhe aq më tepër e muajit nëntor që është në prag dimri. Besoj që paralajmërimi, njoftimi, paralajmërimi i hershëm dhe informacionet e Igeut, por edhe të gjithë shërbimeve të tjera si në përke janë për një fillim të reshjeve gjatë ditës së premte dhe ditës së shtunë, reshje të cilët do të jenë të intensitetit mesatar, por në vendet saktuara edhe me intensitet të lartë. Në këto rrethana, pothuajse që të gjitha bashkitë, prefekturat, strukturat dhe institucionet
janë në gatishmëri të plotë për të përballuar situatën që do të prodhoi kjo sasi rreshjesh prej 2 ditësh. Besoj që rreshjet e djeshme, por edhe të javës së kaluar treguan më së qarti angazhimin e të gjitha këtyre strukturave. Një gatishmëri e cila është paralajmëruar, është njoftuar zyrtarisht nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile dhe të gjitha institucionet e tjera që bëjnë paralajmërimin e hershëm në sistemin e mbrojtjes civile në Shqipëri. Normal që Shqipëria do të përfshihet nga këto rreshje, rreshje të cilat janë të parashikueshme, por edhe të domosdoshme edhe për ekonominë shqiptare. Pothuajse që gjitha bashkitë në zonat urbane kryesisht kanë marrë masat dhe të vazhdojnë me zhbllokimin e pusetave apo me vënien në dispozicion të plot të gjithë hidrovorëve dhe të kanaleve kulluese dhe shkarkuese për të mos krijuar basene apo për të mos krijuar zona me dëmullim të tepërt të ujin apo për të eliminuar prezencën e ujit në banesa dhe në zonat saktuara në institucione publike apo në qendrat banuara. Zoti Çako, në fakt, a ekziston një hartë gjeografikisht se cilat janë zonat që realisht duhet pasur një vëmendje më e shtuar, jo vetëm gjatë fundjavës, por edhe gjatë ditëve të tjera, duke pasur parasysh që vetëm tani kemi nisur të ndjejmë rreshtet e shiut edhe fillimin e dimrit? Patjetër që ekziston, unë aktualisht jam në prefekturën e Lezhës, apo përfunduam një takim me prefektin dhe me gjitha strukturat e qarkut të Lezhës. Lezhë, Shkodra, Fieri, Vlora, janë disa nga rrëfet dhe qarqet më të ekspozuara kryesisht ndaj rreshjeve dhe përmbytjeve në mënyrë të veçantë. Edhe intensiteti i rreshjeve për ditën e nesërm dhe të pasnesërm pritet pikërisht në këto zona, kur ne kemi hartuar strategjinë kombëtare të vlerësimit të riskut nga fatkeqësitë natyrore dhe përmbytjet zënë vendin e parë në këto rrisqe, ndaj dhe ngritja dhe alertimi në nivel maksimal për marrjen e masave për këto zona është më e madhe. Gjithsesi, janë në rreshje të cilat pritet të jenë kryesisht në zonat urbane, më pak intensitet do të ketë në zonat malore, të cilat reflektojnë drejt për së drejti në rritjen e nivelit të lumenjve, të cilat lumenjt kryesorë, lumenjt më të rëndësishëm që sjellin përmbytje në zonat e banuara janë kryesisht basenet e Drinit, të Kirit, liçeni i Shkodrës, liçeni lumi apo i Matit dhe i Milotit, ai i Vjosës, i Shkombinit, por këto lumej nuk besoj që do të kenë nivele maksimale. Në fakt, zonat që ju si përcituat kanë qënë thuajse çdo vit pjesë e përmbytjeve, por përveç se takimeve dhe ngritjes në alert të strukturave, a i ka institucioni emergjencave civile mjetet e nevojshme për të përballuar çfarë do lloj situatë përfshirë edhe ato të përmbytjeve? Fenomeni i rreshjeve është një fenomen natyror dhe parashikueshmëria është e kufizuar, është e parapërcaktuar. Natyrisht që të gjitha strukturat, mekanizmi i reagimit apo i përgjigjes emergjencave civile është një mekanizëm që përkon me gjithë sistemin e mbrojtjes civile në nivel kombëtar, qoftë në nivel vendor, qoftë në nivel qendror, thuajse që të gjitha elementet e strukturave të mbrojtjes civile janë në gatishmëri të plot, kanë hartuar planet e përballimit të emergjencave dhe gjithë se cili është në vëndin e duhur për të bërë në kohën e duhur atë që duhet të bëjë në bazë të ligjit dhe si kur thash edhe të planit kombëtar të emergjencave civil. Zoti Çako, ju falenderoj. Faleminderit juve. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, më pas vjen Genta Dobre me Mani Report, ndërkohë klikoni në abc.news.al për të informuar në korale lidhur me shfillimet më të fundit nga vendi, rajonit e bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëtemi këtu.